Tot cantinul din Vanessa până hotel. Në Vanes. Në qera. Po që mjetë e vendosa nga fillimi që marim telefon në thoni 160, e ngrejnë 260, e shqun të rike 350 euro vetëm bileta. Të shqit dhe shkoj të rive edhe më ty, të respektoj regullat që është për të respektu, po mos të rrejnë nga biletat. Mos të rrejnë një letin. Shumë të shtojnë ta këtë radhë, na i punovi kriministri. Jemi pensionistë, ju futëm fëmive në pjesë. Ju do të karantinoni në hotel apo në banes? Në banes, jam në zonë e kuqe, kosht.